Ilir Meta del dhe mbron atë ministren britanike dhe qeverin britanike dhe nga kushin mbron nga unë. Nga unë. Dhe më thënë, është, nuk e di. Është një lloj faqe zezlëku që e shoqëron Shqipërinë dhe e shoqëron shqiptarët që nga viti 1912. Është një kategori, një lloj i veçantë, specifik shqiptarësh që nuk i ndahen këtij vendi si mallkim. Domethënë nuk kanë fare asnjë lloj cipe. Në momentin kur për arsye nga më të ndryshme dhe Iliri Shkret ka shumë arsye, i ikën fare mundja kokës edhe janë në gjendje të bëjnë gjëra nga më të hatashme. Se çfarë duhet tashi? Se çfarë i duhet dhe qeverisë britanike ta mbrojë Ilir Meta nga unë? Ndërkohë që unë besoj që kur vjen puna tek Shqipëria dhe shqiptarët në gjuhë huaj dhe jashtë vendit, ne duhet jemi një. Ne nuk kemi s'kemi absolutisht asnjë arsye të jemi të ndarë. Del njësoj shqiptari në formën e Ilir Metën. Edhe mbron qeverinë britanike nga unë. A kuptoni? Për çfarë është kjo tash? Për çfarë është kjo? Çfarë është kjo? Nuk e di. Ose më saktë e di, po ta mbyllim këtë muhabet, vazhdojmë me muhabet e tjerë. Që mos e më pasa a i tjetëri është tjetër loj palachoje. Do me thë një non grata, që Britanikët e kanë zjerë totalisht non grata, që mbron Britanin nga unë. A i tjetër a i. A i non grata. Me si ato, si qunë ato që i vini ju deleve, ato që a qunë, matrikulim. A i matrikuluar në lullet balit, non grata, edhe mbron Britanin nga... Et vini.